Jeton në këtë botë si i huaj. Ibn Omeri, Allahu qofti knaqur me të, ka thënë: I dërguari Allahut, vendosi dorën e ti mbi supin, krahun tim, dhe më tha: Jeto në këtë dynja si i huaj, ose si kalimtar rasti. Ibn Omeri gjithnjë thoshte: Kur të biesh në gjumë, mos e prit mëngjesin. Kur të zgjohesh, mos e prit mbrëmjen. Shfrytëzoje shëndetin para se të vijë sëmundja, dhe jetën para se të vijë vdekja. Komentimi hadithit: I dërguari Allahut e këshillon Ibn Omerin me një këshill madhështore dhe dobiprurse. E këshillon që mos të preokupohet dhe mos të jepet shumë pas dynjas dhe gjërave të saj. E këshillon që ta llogarisë veten e tij në dynja sikur një huaj ose sikur një udhëtar, i cili ndalet dhe pushon në një vend dhe pas pushimit ai sërish niset në udhtim derisa të arrijë deri në fundin e udhtimit. Kështu duhet të jetë qëllimi i njeriu në dynja. Sado që jeta e tij të zgjatet në këtë dynja, do t'i vi koha që do të shpërngulet në ajret, botën tjetër. E pas kësaj, do të dalë dhe do t'i jap llogari para Allahut, dhe një gjë e tillë duhet i shtojë vullnet njeriut për të bepruar vepra të mira dhe të mos jepet pas dynjas dhe bukurive të saj, e të mashtrohet dhe të devijojë nga rruga e drejtë. Allahu i madhëruar na porositë duke thënë: Dhe furnizohuni me gjërat që u nevojitem për rrugë. E furnizimi më i mirë është devotshmëria, frika ndaj Allahut. Prandaj, friksohuni prej meje, or mendar. Bekare 197. Pas kësaj, Ibn Omeri, Allahu qofti kënaqur me të, e mori këshillën e të dërguarit dhe e shohim se ai ishte më i dalluari prej sahabëve, i cili ishte asket ndaj dynjas, ishte larg dynjas dhe bukurive të saj, saqë shpeshherë këshillonte dhe thoshte: Kur të biesh në gjumë, mos e prit mëngjesin. Kur të zgjohesh, mos e prit mbrëmjen. Shfrytëzoje shëndetin para se të vijë sëmundja, dhe jetën para se të vijë vdekja. Njeriu nuk e di se kur do t'i vijë afati apo çasti i vdekjes. Andaj duhet të shpejtojë drejt kryerjes së veprave të mira dhe pendimit tek Allahu, pasi e dim që vdekja është çasti i vështirë, e cila të bën të harrosh shijimet e dynjas që ke patur, të ndan nga familja. Atëherë le të përgatitemi për ato çaste të vështira, para se të bëhet vonë. I nderuar vëlla, i vëmendshëm dhe vigjilent ndaj mashtrimeve të dynjas, mos të thutojë shejtani me përshpëritjet e tij. Mos të mashtrojë epshi yt, por qëndro stoik. Përgatite veten për takimin me Allahun. Llogarite veten para se të llogaritesh para Allahut. Përmirësot metat e tua. Shiko se ku ke lënë mangësi karshi urdhrave të Allahut dhe karshi raporteve me robrit e Allahut. Nëse u ke hyrë në hak atyre, atëherë shpejto dhe kërko halalin prej tyre tani, para se të vijë dita kur do të jetë vonë. Allahu na bëftë neve dhe juve prej atyre që përgatiten për takimin me Allahun, prej atyre që nuk jepen pas dynjas dhe mashtrimeve të saj, prej atyre që përgatiten për botën tjetër, ajretin. Allahu na bëftë prej tyre, nga se ai është bujar i madh, i cili dhuron shumë. Allahu e di më së miri. Përshëndetjet tona qofshin mbi të dërguarin ton Muhammedin, sallallahu alaihi wasallam.